Për të tretin vit me rallë, Unioni i Gazetarëve Shqiptar dhe Ega Shkodër ka zhvilluar aktivitetin ndarjes së çmimeve Hamid Boriçi në gazetari. Veti pranishëm, korifeu i gazetarisë shqiptare Hamid Boriçi u shpreh se gazetaria është sakrificë, ndërsa kreu i Unionit të Shkodrës dhe ai shqiptar u shprehen se ky edicion është një rëndësi të veçantë. Dhe kushi hënë, se e rrugë, pëtë fosh, duhet me nojë që është i sakrifikuar një shëkiri, dhe nuk është lukës që është gazetar, është detyrë në barë shumë e rëndësishme. Është edicion i tre, si shtamë, do të ketë edhe çmime, çmime të ndara si çdo vit, pra do të lavrohen edhe më të mira si pas fushave për kacën në shkallë qarku. Naturisht, komisioni është përpjekur që të godasë në shenjë duke pas parasysh edhe ato që kanë marrë më përpara, por duke pas parasysh edhe kontributin atyre që sot kanë fituar. Ne do të vazhdojmë këtë dhe për vitin tjetër, ne mendojmë që çmimin Hamid Boriçi ta përfshin në veprimtarin vjetore që bën Unioni i Gazetarëve Shqiptarë, ku ndan çmimet Vangjush Gambeta për gazetarin ekonomike që është një konkurs, çmimet e karrierës dhe raportimi më i mirë dhe reporteri më i mirë i vitit. Duke i bashkuar edhe këtë çmim, ne krijojmë një model të vlerësimit të hierarkisë së vlerave dhe të meritokracisë profesionale që gazetaria shqiptare ka shënuar në gjithë historinë e ekzistencës së saj. Qes Shklaku, fotoreporteri dhe kameramani veteran i Shkodrës, me rastin e dekurimit me çmimin e karrierës, i dhuroi Unionit të Gazetarëve Shqiptar tre fotografi shumë të rëndësishme, të cilat i ka fotografuar vet. Janë tre ngjarje historike të cilat ndodhen në Shkodër. Është Beckenbauer, në 1985, që ka ardhur në Shkodër, kam shoqënu Beckenbauer dhe jam me Beckenbauer. Është eksplozive. Nuk është parë asnjëherë. Falenderoj shumë, është një nga gjërat më simbolike që kemi dhe dejmë sot, ne nuk e kemi një dhurat tjilë që ta ka përsej këta. Falenderoj. Me çmimet në gazetari gjatë vitit 2018 dekoruan gazetarët Gjergj Kola, Senad Nikshiqi, Armir Mehaj, Silvi Kastrati, Gjon Froku, Arben Kastrati e tjerë.